Politika shqiptare ka shprehur edhe më herët mbështetjen për kauzën e opozitës iraniane apo siç njihet ndryshe me emrin Mujahedinët e Popullit Iranian. Në fjalimet e ish-kryeministrit Sali Berisha dhe Panderi Majko të publikuar në faqen zyrtare të Këshillit Kombëtar të Rezistencës së Iranit, pjesë e një aktiviteti të organizuar në Paris më 10 tetor të vitit të kaluar, shihet qartë pritja miqësore ndaj tyre. Shqipëria është një shembull për ndihmën humanitare dhe të drejtat e njeriut. Më lejoni të përshëndes opozitën e fortë iraniane që lufton për lirinë dhe dinjitetin e kombit të vet. Unë erdha këtu për të shprehur mbështetjen time për përpjekjet tuaja të jashtëzakonshme për luftën tuaj për dinjitet. Ju admiroj dhe e di shumë mirë se çfarë sfidash të vështira po kaloni. Erdha me shumë dëshirë këtu t'ju sjell edhe përshëndetjet e bashkëqytetarëve tuaj, Mujahedinëve të Tiranës, një komunitet i vogël i mrekullueshëm që një vit më parë lan kampin e Lajbërtit dhe erdhën në kryeqytetin ton. Ju duhet të jeni krenar për ta. Një vit më parë qeveria amerikane dhe miqtuaj europian më kërkuan të marr një vendim dhe në fund unë nuk hezitova as pak, në kuadër të drejtave të njeriut. Unë shpresoj që qeveria aktuale e Shqipërisë të marrë të njëjtin vendim për bashkpatriotët tuaj që mund të vinë nga kampi i Lajbërtit. You don't have only politicians, member of parliament, but you have doctors, professors. Doni apo s'doni ju na përfshit në historinë tuaj, në dramën tuaj, në tragedinë tuaj, dhe ne ju kuptojmë ju shumë mirë dhe kjo është arsyeja pse erdhëm këtu të gjithë së bashku për para jush. Dhe në emër të gjithë miqve të mi, ne kemi ardhur këtu të themi se jemi Mujahed. Kam një ëndër të vi sa më shpejt në Teheran, i ftuar nga ju. Faleminderit shumë. Ish-kryeministri Panderi Majko kishte shprehur mbështetjen ndaj Mujahedinëve edhe në një aktivitet të tillë më parë, teksa siç tha ai, misia me ta bëri që në eventin e 2015-s delegacioni shqiptar të përbëhej nga 22 persona, mes tyre dhe ministri e marrëdhënieve me parlamentin Ermonela Felaj. Les pays qui continuent d'appliquer ne demandent pas autre chose que de leur volonté d'être physiquement violent. Atmosfera entuziaste ku delegacioni shqiptar u prit si heronj nga përfaqësues të Mujahedinëve u përshëndetet nga orkestra e televizionit shqiptar.